Vjen goditja rënd për kreun e Partisë Demokratike. Demokrati publikon mesazhin që nxjerr blof Lulzim Bashën. Ish antar i Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike Edvin Kulluri ka publikuar një mesazh që u shpërndar të gjithë strukturave të Partisë Demokratike për të ndjekur videon e kryedemokratit Basha. Me nota ironike, Kulluri shprehet se pavarësisht detyrimit, Basha nuk i ka bërë as 2000 veta që po e ndjekin videon, që sipas tij mjafton për të hedhur poshtë një nga teoritë kryesore të demokratëve që referuar sondazheve janë fitues. Me gjithë mesazhin që u ka dërguar gjithë strukturave të Partisë Demokratike dhe 435 shpërndarje, prap vetëm 2200 veta shohin në komunikim në Facebook, ose 1500 veta në 1000 votues. Tani, si del kjo pun, a jemi fitues në sondazhe? Apo e ka bler Rama Facebookun? Komik, shkruan Kulluri.